Plajë i Turilave dëri para vitave në ishte destinacioni preferuar i dursakve për të kaluar ditë të pushimit, për sot, a i përshkon drejt degradimit të plot. Nërtimit të panumër të dhe rëshqitit e vazhduashme të kodrës e ka nëmtuar plëtsish këtë zonë. Dikur, plajë i Turilave kufizohi nga një kodrë e gjelëbruar dhe një apsirë detare e pakushtëzuar në pamje. Dërsa sot, Në këtë si përfaqë e ka lusuar betoni, duke bërë që zona të umbas identitetin. Vendin e gjelbërimit të dikushëm e kanë zënë dërtimet. Kurse brezi rërës është marë penga nga inertet e shumëta të hedhura diri në brëndësi të detit. Bizneset që ështërojnë aktivitetin në këtë apsirë, kanë përfituar si përfaqë të e të mëdharë rëre detit, deti, ndërsa gjithë zona është ndruar në një kanë tjerë në dërtimi. Një situatë kaotike që ka shdu kur gjithë shka nga plajë i dikushë. Nga 2 km i shfridzuar dikur, sot kam betur vetëm një apsirë prej rreth 500 metrash. Edhe kjo është në dorë të privatit. Në këtë katastrofë, bashkja gjytetit, mjedisi, inspektoriat i komptari të teritor dhe njësër institucionisht të tjera mbetën pasive, të gjithë heshtin. Ajo që kanë dodur dhe po përvashdon të bëhet në Turila, nuk mund të gjbëhet. Kjo zonë është tjetërsuar. Në pamunësi për të gjbër masakrën urbanin dhe pasurisë për bashkët, Për fat të mirë duhet të ruhen ato pak hapësira të lira që kanë mbetur.